Alianca për mbrojtjen e teatrit kombëtar u zhvendos këtë të mërkurë në qytetin e Peshkopis. Artistët dhe qytetarët protestuan para Pallatit të Kulturës Hakis Tërmili në bulevardin e Lezi Sufi. Aktori Robert Budina tha se artistët rezistuan për më shumë se 2 vite dhe në këtë periud janë dhënë më shumë se 60 shfaqje shfalas. Pra si pas ti, shembje teatrit nuk ishte vetëm një akt fizik, por edhe një shembje e artit dhe kulturës. Nga data 24 korrike viti 2019, ne e çliruam teatrin kombëtar mbasi përleshje me policinë dhe kemi bërë 80 shfaqje falas në teatrin kombëtar. Tani më thoni mua ju, çfarë kuptimi ka të sulmohen artistët me Kalashnikov në shpinë e tyre, pse bënat? Pse? Kjo do thotë që nesër ata do vinë t'ju shkullin nga shpitë tuaja nëse ju nuk reagoni. Dhe që ne ta fitojmë këtë demokraci njëra mirë, unë kam përshtypjen se Shqipëria ka nevojë për qytetarë, ka nevojë për një mendim të fortë qytetarë. Në të gjitha subjektet politike, njerëzit duhet të ngrenë zërin, duhet të kundërshtojnë, duhet të jenë aty, duhet të jesh aktiv në demokraci. Ndryshe, nëse e lë demokracinë të ikë, është mund të zgjohesh një ditë në diktaturë pa e kuptuar fare. Aktoria Juli Emiri tha se teatri lidhet me çdo qytetar pasi tregoi një akt të rëndë të shkeljes së demokracisë në vend. E për këtë duhet një reagim mbar popullor për t'i thënë jo shkeljes së të drejtave të qytetarëve. Me teatrin lidh çdo kënd, shumë më tepër madje edhe se sa ne. Sepse aty në teatr u bë vërtet nyja kyçe e problemeve të Shqipërisë, jo sepse s'ka pasur probleme më përpara, jo sepse ai është më i rëndë se tjerët, por sepse ai u bë më hapur, më ballazi dhe më dukshëm se tjerët. U bë enkas në një moment kur kryeministri u e ndiu veten, mendoi që kishte pushtet të bënte çfarë të donte, mendoi që ishte pjekur tashmë pushteti i tij i pakufishëm dhe mund të shkelte me këmbë këtë donte. Ai vendosi që të shëmte teatrin kombëtar, jo vetëm për fiksimin e tij, për komplekset e tij, jo vetëm për kullat e tjerë e tjerë, por për t'i treguar këtij shteti që unë ju shëmb ju identitetin. Unë ju shëmb ju të drejtën tuaj, sepse me teatrin kombëtar është shkelur kushtetuta. Unë ju marr ju pronën publike që ju takon, ju a bëj këtë hapur në mes të kryeqytetit dhe pasi bëhet këtë hap kaq të fuqishëm dhe kaq të rënd, patjetër që gjithë hapat e tjerë vijnë dhe bëhen më të lehtë për të. Patjetër që nëse ai shkel në mënyrë kaq të hapur ligjin e vendit vet të cilit është për të cilin është zotuar që ta zbatojë dhe të na shërbejë ne, patjetër që të gjitha ligjet të tjera dhe të gjitha drejtat tona personale shkelen shumë më lehtë se kaq. Prandaj çështja e teatrit ju prek shumë herë më tepër se ç'ju mendoni, sepse ne të gjithë jemi pjesë e një sistemi. Është e kotë që një njeri mund ta quaj veten të papërfshirë ose unë nuk jam pjesë e kësaj, nuk jam pjesë e asaj, nuk përzihem, më mbaj veten të pastër, nuk jam me këtë parti e tjerë e tjerë, sepse nuk është parti politika. Politika është qytetari bërje dhe është gjithë jemi duam apo s'duam ne jemi pjesë e një sistemi të tërë, për cilin kontribuojmë pasivisht ose aktivisht. Kontribuojmë pasivisht kur ne e lëmë atë pushtet të bëjë ç'të dojë. Ai pushtet gjatë kohës që ju rrini pasiv dhe nuk reagoni për të drejtën tuaj, ai vazhdon ju merr të drejtat, ai vazhdon ju shkel ligjet, ai vazhdon ju merr atë që ju takon. Dhe kur ju merr atë që ju takon, duke ju marrë teatrin kombëtar që është pronë publike, nesër do vitë shtëpi tuaja dhe kjo është e sigurt.